Mirë se vini në Ditarin e orës 9 në A2 CNN dhe pas pak do të ndiqni. Thellohet ngërçi për gjykatën kushtetuese, i përzgjedhuri i Lirmetës Besnik Muçi shkarkohet nga vetingu për mos justifikim të pasurisë. Muçi, mbështetur edhe nga presidenti, tha se do të vazhdojë detyrën si antar i gjykatës kushtetuese. Për mazhorancën kjo është e pamundur. Ka patur dhe garanci të disa palacove ndërkombëtar për të përdhënuar gjithë procesin e KD siç ka ndodhur. Shikoni dhe avokatin e popullit. Meta shpërthen në sulme ndaj diplomatëve të huaj, të cilët i quan palaço dhe dhunues të kushtetutës, propozon referendum për zgjidhjen e ngërçit kushtetues, ndërsa situatën e diskutoi në një bisedë 30 minutëshe telefonike me të dërguarin e posaçëm të Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Matthew Palmer. Amnesty International akuzoi gjigantët e internetit për shkelje të drejtave të njeriut. Sipas organizatës ndërkombëtare, Facebook dhe Google përdornin modele biznesi që dëmtojnë privatësinë e miliarda përdoruesve. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, mirë se po takohemi edhe sot në këtë transmetim të drejt për drejt. Jeni me Ditarin orës 9, ku si çdo ditë tjetër do të merrni raportime të minutave të fundit dhe informacione që vijnë nga zhvillimet në vend, rajon dhe botë si këto në vit. Drejtësia izraelite godet rënd kryeministrin në detyrë Benjamin Netanyahu. Prokuroria e përgjithshme akuzoi zyrtarisht shefin e qeverisë për korrupsion, rishfet dhe mashtrim. Netanyahu mohon të ketë shkelur ligjin. Edi Rea flet për herë të parë pas marrëveshjes për rinovimin 4 vjeçar të kontratës. Trajneri i cili do ta mbyll aventurën në moshën 77 vjeçare synon rekorde në krye të stolit kuqezi. Misteri rrethon një fshat me rreth 5.000 banor në Angli. Tufa parash gjenden në rrugë që prej vitit 2014. Banorët besojnë se autori i gjestit bujar është një Robin Hood i kohërave moderne. Me zhvillimet nga aktualiteti orëve të fundit e nisim këtë hapësirë informative. Kolegji i posaçëm i apelimit shkarkoi nga detyra ish prokurorin Besnik Muçi, prej një muaji antar i gjykatës kushtetuese. Pas vendimit, Muçi deklaroi se verdikti i kolegjit të posaçëm të apelimit nuk kishte efekt, pasi ai kishte humbur statusin e prokurorit kur u betua si antar i kushtetueses. 35 ditë pasi ish prokurori Besnik Muçi u betua si antar i gjykatës kushtetuese, kolegji i posaçëm i apelimit, shkalla e dytë e procesit të vettingut, vendosi shkarkimin e tij nga detyra. Kolegji vërejti probleme në pasurinë e Muçit dhe kontakte të papërshtatshme të tij me një biznesmen të akuzuar në vitin 2014 për moskallëzim krimi. Subjekti i vlerësimit ka kryer deklarim të pasakt dhe të pamjaftueshëm të pasurisë së tij dhe të personave të lidhur me të, subjekti ka cënuar besimin e publikut të sistemit drejtësisë, vendosi ndryshimin e vendimit numër 58, datë 1/8/2018 të Komisionit Pavarur të Kualifikimit dhe shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit Besnik Muçi, prokuror në momentin e fillimit të procesit të rivlerësimit, gjyqtar i gjykatës kushtetuese në momentin e shpalljes këtij vendimi. Megjithse në vendim, KPA ju referua edhe si ish prokuror edhe si gjyqtar i kushtetueses, vet Muçi pretendoi se ky verdikt nuk e pengon të vijojë funksionin si gjyqtar në kushtetuese. Sipas tij, mbarimin e mandatit mund t'ja konstatojë vetëm gjykata kushtetuese. Kolegji i posaçëm i apelimit sot nuk mund të shtrijë kompetencat e veta mbi antarët e gjykatës kushtetuese të zgjedhur sipas parashikimeve kushtetuese të ndryshuar në vitin 2016. Në momentin që unë kam bërë betimin në zyrën e presidentit dhe kam marrë funksionin antar gjykatës kushtetuese, e kam humbur statusin e prokurorit. Në momentin që unë kam humbur statusin e prokurorit dhe jam antar i gjykatës kushtetuese, kolegji i posaçëm i apelimit nuk ka pas më kompetencë
për të vazhduar shqyrtimin e këshillës time. Muçi tha se betimi i tij para presidentit i është njoftuar zyrtarisht Këshillit të Lartë të Prokurorisë, por sipas tij kreu i KLP Gent Ibrahimi me një mosveprim kriminal nuk ka njoftuar anëtarët e tjerë të Këshillit me qëllim konstatimin e përfundimit të statusit të prokurorit për Besnik Muçin. Unë nga ky moment nuk ka efekt. Ju falenderoj. Nuk ka. Pas kësaj deklarate, Besnik Muçi iku në zyrën e tij në gjykatën kushtetuese. Ndërkohë të hënën, Këshilli i Lartë i Prokurorisë pritet të vendosë përheqjen e statusit si prokuror të Besnik Muçit. Vendimi përfundimtar i Kolegjit të Apelimit për shkarkimin nga detyra e ka vënë Këshillin e Prokurorëve përballë një fakti të pakontestueshëm. Prokurori Muçi u përjashtua nga lista e prokurorëve si kandidat për SPAK pas vendimit për garimin si antar i gjykatës kushtetuese. Vendimi i Kolegjit të Apelimit për shkarkimin nga detyra të Besnik Muçit si antar i gjykatës kushtetuese është vendimtar edhe për Këshillin e Lartë të Prokurorëve. Besnik Muçi humbet edhe statusin e prokurorit me përjashtimin e tij nga vetingu. Ditën e hënë, Këshilli i Lartë i Prokurorisë pritet të shpallë largimin e tij edhe si magjistrat, duke i hiqur të drejtën e ushtrimit të detyrës si prokuror. Për Këshillin e Lartë të Prokurorëve, vendimi i KPA-s është vendimi i formës së prerë. Besnik Muçi kandidoi për prokuror në SPAK dhe emri i tij u fshi nga lista e 15 prokurorëve pas kandidimit të tij si antar i gjykatës kushtetuese. Por ai ka qenë fillimisht subjekt vlerësimi në 2 shkallët e vetingut si prokuror dhe jo si gjyqtar. Bashkë me heqjen e statusit si prokuror, Besnik Muçi humbet të drejtën për të ushtruar detyrën si magjistrat në sistemin e drejtësisë. Mazhoranca deklaroi se Besnik Muçi nuk mund të ushtrojë funksionet e antarit të gjykatës kushtetuese pas vendimit që dha Kolegji i Posaçëm i Apelimit. Dua të them që ne nuk i komentojmë vendimet e vetingut. Vendimet e vetingut janë të zbatueshme. Të gjithë e dim që qasja e legislativit ndaj vendimeve fundore të vetingut janë që asnjë person, gjyqtar apo prokuror, që shkarkohet me vendim përfundimtar nga vetingu, madje ju e dini që edhe kur është vendimi ndërmjetër, pra që merret në nivelin e KPK-s, pezullohesh nga detyra, e jo më që ti jesh antar i gjykatës kushtetuese pasi je shkarkuar nga vetingu. Kjo është pastaj do bëhet qesharake. Unë nuk e kam lexuar dispozitimin e Komisionit Posaçëm të Apelimit dhe siç u thash i qëndroj strikt qasjes son që vendimet nuk diskutohen, ato vetë se zbatohen, por besoj që gjithë e dim që kur nuk mund të jesh gjyqtar apo prokuror i nivelit parë, si mund të jesh gjyqtar në gjykatë kushtetuese kur je shkarkuar nga vetingu. Kjo pastaj do ta bënte antikushtetuese. Megjithatë, kjo është një çështje që u takon institucioneve. Shkarkimi nga vetingu i antarit të gjykatës kushtetuese Besnik Muçi irritoi presidentin Meta, i cili u hodh në një lumë akuzash ndaj ndërkombëtarëve, të cilët i quajti palaço, të cilët kanë dhunuar drejtësinë. Meta tha se nuk ishte i habitur nga vetingu i partisë. Sipas tij ka vetëm një zgjidhje, referendum për të marrë në dorë sovranitetin e vendit. Pse u çmendet zoti Meta? Pse u çmendet? Çmendet se mi bër nga halli si fabrik lajme. Asgjë të re jashtë parashikimeve nuk ishte për Ilir Metën vetingu ndaj antarit të gjykatës kushtetuese Besnik Muçi. Zero surprizë nga vetingu i partisë, ju e dini që ditën e parë që ka hyrë në zyrë, ka patur presione politike që të bëj pjesë e puçit për të penguar zonjën Marsida Xhaferllari të dekretuar nga Presidenti i Republikës për të ushtruar detyrën e saj si antare gjykatës kushtetuese. Kreu i shtetit thotë se i ka gjetur fajtorët për ngërçin kushtetues. E bllokoi Edi Rama me disa palaço ndërkombëtar, të cilët kujtojnë se mund tallen me popullin e Shqipërisë sa herë të duan, duke diskredituar rënd vlerat e shteteve të nderuara që ata përfaqësojnë. Në mes sulmit ndaj ndërkombëtarëve disa përjashtime i bëri. Shtetet e Bashkuara janë si yll, janë si shpirt, se me ato e kemi bërë kushtetutën. Referendumin që më herët e shihte si opsion, tani Meta e servir si të vetmen rrugdalje. Ka vetëm një zgjidhje për Edi Ramën dhe për disa palaço ndërkombëtar, se shumica e tyre janë njerëz shumë serioz, ka vetëm një zgjidhje tani, referendumi. Ata të dalin, nuk i pengojnë edhe diplomatët me Edi Ramën dhe
unë do dalë me gjithë shqiptarët të cilët duhet të rimarin dorë sovranitetin e vendit sepse Kërkesat për ta rikthyer presidentin përballë Komisionit të Venecias, Meta i lidh me fatin e kreut të KED-s. Që duan të çojnë gjoja tani këto akte në gjykatë në Venecia, ata janë hipokrit sepse duhet të çonin zgjedhjen e Arta Markut me 69 vota, tani duan ta bëjnë për të shpëtuar Dvoranin, sepse Dvorani nuk është fajtor i vetëm. Dhe Dvorani ka patur dhe garanci të disa palaçove ndërkombëtar për të përdhunuar gjithë procesin. Rule of embassy, rule of law, si në shtetet bashkuara. A dy CNN insistoi nëse presidenti bënte dallim mes ambasadës amerikane në Tiranë dhe qëndrimit të palmer nga Washingtoni. Ambasada e rrugës Amerika shtu nuk është as rrugë Elbasanit, as në Zibrak, as rrugë Kavajës. Amerika shtu, Europa shtu. Faleminderit. Por këtij qëndrimi të kreut të shtetit i paraprin të tjera zhvillime në lidhje me situatën e krijuar me gjykatën kushtetuese dhe drejtësinë. Presidenti Meta bisedoi për rreth 30 minuta në telefon me të dërguarin special të SBA-s për Ballkanin Matthew Palmer. Presidenca përshkallëzoi përplasjen me ndërkombëtarët më mëngjesin e të njëjtës pak pasi ambasada amerikane ftoi që për ngërçjen me gjykatën kushtetuese, Tirana të drejtohet Komisionit të Venecias. Presidenti u përgjigj përmes zëdhënësit. Garantët e veprimeve të palishme dhe mafioze të Dvoranit e kanë marrë mbrëm përgjigjen zyrtare në një bisedë zyrtare tepër të përgjegjshme me kryetarin e shtetit. Presidenca duket se referohet një bisede telefonike që Meta ka zhvilluar në mbrëmjen e të mërkurës me Matthew Palmer, i dërguari special i SBA-s për Ballkanin Perëndimor. Komunikimi mes Metës dhe Palmer u konfirmua për radio CNN dhe nga ambasada amerikane në Tiranë. Nga ana tjetër, presidenca bëri të qartë se nuk e pëlqen idenë për t'i kërkuar interpretim Komisionit të Venecias, që përveç amerikanëve dhe Brukselit, është hedhur dhe nga ambasadori italian Cutillo. Ndonse pa ja përmendur emrin, përfaqësuesi Romës u bë objekt i sulmit nga selia e presidentit. Tymi Venecias që hodhi me porosi të Ramës, ambasadori në ikje i Agacit pak ditë më parë, është turpi më i fundit i grupit të strukturuar diplomatik në Tiranë, bashkëfajtor për dhunimin sistematik të reformës në drejtësi dhe me qëllim kapjen e saj të plot nga regjimi monist i Edi Ramës. Presidenca vazhdon më tej rebelimin ndaj ndërkombëtarëve, duke përfshirë si ambasadën amerikane, të cilës i referohet si rruga e Elbasanit, ashtu edhe selive diplomatike që ndodhen në rrugën e Kavajës. Mjaft më me shtetin e ambasadave. Është koha për shtetin e së drejtës si çdo vend demokratik. Rruga e Elbasanit të çon në Elbasan dhe Rama e përdor dhe për në Xiprak. Rruga e Kavajës të çon në Kavaj. Vetëm rruga e Kushtetutës na çon në Europën e Bashkuar. Pasi ambasada amerikane konfirmoi bisedën telefonike Meta Palmer, edhe presidenca e zyrtarizoi atë, duke shtuar se ishte kërkuar nga diplomati amerikan dhe kishte zgjatur 30 minuta. Presidenca u shpreh gjithashtu e gatshme të publikonte transkriptin e bisedës nëse amerikanët do ta autorizonin. Të hiqet brenda 30 minutash postimi. Ky ka qenë kërcënimi që sipas presidentit Ilir Meta ka marrë zëdhënësi i tij Tedi Blushi. Në Facebook presidenti shkruan: Po, zëdhënësi im, zoti Tedi Blushi është shantazhuar në emër të një ambasade të huaj në Tiranë që të tërheqë një postim të bërë para ditën e djeshme për shkak të detyrës brenda 30 minutash. Kam kërkuar hetim të menjëhershëm, shpresoj të jetë lojë e rilindjes, por mirë ata diplomatë që mund të jenë kërcënuar dhe ta kenë bërë këtë për zëdhënësin e presidentit Republikës, shkruan Meta në Facebook. Presidenti Meta vjoi takimin me ish-presidentët për situatën në gjykatën kushtetuese, e priti në zyrë Bujar Nishanin dhe më pas Bamir Topin, takime që vinë pas atyre me Recep Mejdanin dhe Sali Berishën. Çështja e Komisionit të Venecias është një çështje e cila nuk ka asnjë lloj baze në një arsyetim, as politik dhe as ligjor. Pra janë tre çështje të cilat janë mjaft të qarta, nuk ka nevojë për asnjë lloj interpretimi, por ka nevojë vetëm për zbatim. Dhe janë shkruar në kushtetutë pikërisht mbi bazën e rekomandimeve dhe interpretimeve që ka sjellë Komisioni i Venecias. Që janë në këtë përplasje duhet patjetër që të gjenë arsyen, të gjenë vullnetin për t'i dhënë një zgjidhje që nuk është çështje e pushtetit personal të njeriut.
Për Partinë Demokratike, Edi Rama po tenton të kapë dhe kontrolloj politikisht gjykatën kushtetuese. Ne mbështesim plotësisht qëndrimin e presidentit të Republikës për emërimet në gjykatën kushtetuese, shprehet Gazmend Bardhi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Lidhur me dërgimin e çështjes në Komisionin e Venecias, Partia Demokratike thotë se duke patur në konsiderat se Komisioni i Venecias nuk jep vendime por opinione, e vetmja pasojë do të ishte vonesa e bërjes funksionale të gjykatës kushtetuese. Specifikisht për çështjen e Besnik Muçit, Partia Demokratike tha se nuk ka komentuar dhe nuk do të komentoj asnjë vendim të vetingut për përjashtim nga sistemi i drejtësisë me të drejtë ose me pa të drejtë. Partia Demokratike nxit çdo prokuror dhe gjyqtar ta kërkojë të drejtën e tij në institucionet vendore dhe ndërkombëtare. Por Bardhi thot po ashtu se do të denoncojë me vendosshmëri çdo rast kur vetingu mban në sistem njerëz të korruptuar dhe të lidhur me krimin, që sipas saj është rasti i gjyqtarit Ardian Vorani që kaloi vetingun edhe pse kishte miliona lek pasuri të pajustifikuar. Ne rikthehemi në studion e Ditarit me të ftuarin e këtij mëngjesi zoti Roland Lami, pedagog në Universitetin Evropian të Tiranës, analist është bashkuar me ne, mirë se vini. Zoti Lami, shumë zhvillime të kapura për sistemin e drejtësisë, të gjitha palët që luftojmë nuk e dim e zvarrisin gjykatën kushtetuese apo kërkojnë të drejtat e tyre që pretendohen se janë të shkelura. Ku ideua reforma në drejtësi, një nga teza që qarkullonte në shumicën e personave që merren me jetën politike në vend ishte që kjo reformë mund të qëndrojë shumë mirë në letër, por në zbatim do të ketë probleme për shkak se aktorët që janë përfshirë në vite, qoftë në drejtësi apo qoftë në jetën politike, do të bëjnë gjithçka për ta zvarritur, për ta bllokuar dhe ndoshta edhe për ta bërë atë të pavlefshme. Për shkak se është një reformë që në interesin e opinionit publik e vetmja që mund të sjellë një lloj ndryshimi për të shkëputur drejtësinë nga politika. Mirë po, ky interes publik jo detyrimisht përkon me interesat e korporatët gjyqtarëve dhe ajo që lidhet me interesat e politikanëve shqiptar. Në këtë kuptim, nuk se kanë munguar her pas here tentativa për ta zvarritur dhe bllokuar. Dhe kjo që shohim sot nuk është gjë tjetër, vetëm një lojë frontale të gjithë aktorëve kundër njëri tjetrit, që në skenarin më të mirë duan që gjykatën kushtetuese ta kenë zgjatim të tyre, gjë të cilën e kanë bërë në vite dhe prandaj kemi sistemin e drejtësisë këtu ku është, ose në rastin më të keq ta bllokojmë dhe të delegitimojmë reformën e drejtësisë duke e anatemuar atë si të njëanshme, si të pavlefshme dhe dështake. Në këtë kuptim do thoja e shoh gjithë këtë përplasje gjithë kundrejt gjithëve. Me sa duket, këto parashikime po na rezultojnë të sakta, referuar gjithmonë zhvillimeve të fundit nga aktualiteti, por a janë të gjitha palët kontribuese në këtë drejtim? Sigurisht. A ka palë ose individ që bëjnë përjashtim nga situata? Po të shohësh të gjithë leximin e situatës në këtë periudhë të shkurtër, do të vëresh që ka pjesë të errta dhe shkelje nga ana e KED-s, gjë e cila konstatohet dhe nga avokati i popullit, por edhe nga leximet që bën presidenca për procedurën e ndjekur në përzgjedhjen e kandidatëve dhe dërgimin e tyre tek organet e emërtesës. Ka vëret shkelje nga ana e një nga institucionet e emërtesës që është parlamenti, i cili nuk i përmbahet procedurës së radhës, shohim shkelje nga ana e presidentit, i cili le në heshtje pa u shprehur një nga kandidatura që KED-ja propozon që është më e kuotuara, ajo që lidhet me zonjën Vorpsi. Kemi zonjën Vorpsi e cila ndërton një akt pa precedent në sjelljen kushtetuese raport me institucione që marrin kantagrin për të bërë betimin. Dhe në të gjithë këtë zinxhir shkeljesh. Na duhet të përmendim emrin e zonjës Vorpsi për aktin e paprecedent, megjithatë iniciativa nuk duket jetë personale. Jo, patjetër, dhe nuk është e parakorduar me palë të tjera, por unë e përmenda për të parë zinxhirin e shkeljeve për të thënë që ja sa shumë institucione dhe aktorë janë përfshirë në të gjithë këtë ngatresë, e cila nuk çon ujë në përshpejtimin e ngritjes gjykatës kushtetuese, por paktën dy linja janë. Ka një garë ndërmjet institucionit
legislative dhe presidentës për të pasur personat e tyre që ata e mendojnë që mund të kenë një pesh në momentin ku do të votohet në lidhje me aktin e presidentit për dekretimin e zgjedhjeve të 30 qershorit apo në rastin e shkarkimit apo të presidentit, ashtu siç ka dhe një insistim të legislativit për të pasur dhe ata personat e tyre për të lehtësuar procedurën e shkarkimit presidentit dhe legitimitetin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Dhe në këtë agjendë dhe në këtë lojë politike shikojmë për fat keq brenda institucioneve që ka shteti shqiptar, nuk ka një institucion i cili mund na e rregullojë dhe mund na e zgjidhë çështjen, sepse i vetmi institucion që e ka këtë target është gjykata kushtetuese. Dhe ne sot flasim mbi minat që i vendosen gjykatës kushtetuese për të mos e ngritur atë. Për ngritjen e saj, zoti Lami, në sferën analitike, një nga protagonistët e kësaj loje, le ta quajmë, i cili po luan fort dhe guximshëm, është presidenti i Republikës. Çfarë do t'i bëjë kjo periudhë figurës së presidentit edhe si politikan? Duket që presidenti është në strategjinë e tij që do të luajë gjithçka për të mbajtur kredencialet e tij politike, të cilat duket sikur janë vënë shumë në dyshim. Dhe nuk është se janë vënë në dyshim vetëm dhe nga kundërshtari politik, i cili ka marrë një nisëm tashmë për ta shkarkuar atë, por ka ndoshta nënheshtje edhe një lloj dakordësie nga faktori ndërkombëtar për ta mundësuar këtë lloj vendimi. Kështu që në këtë rast shoh që zoti Meta po e zauron brenda hapësirës që jep institucioni presidentës, brenda eksperiencës politike që ai ka, brenda networkut politik që ai ka ndërtuar në këto vite për ta mbrojtur dhe për ta ruajtur figurën e tij. Mirë po, e parë çik më gjërë, kjo është loja e zotit Meta, e presidentit të Shqipërisë, dhe mirë bën le ta bëj, pasi është në të drejtën e tij që për efekt dhe për arsye mbijetese bën gjithçka, por nuk gjykoj që kjo lojë që është hapur frontale brenda institucioneve të shtetit shqiptar, po ajo çfarë ka më rëndësi me partnerët tanë strategjik, të mund të jetë një lojë e cila duhet mbështetur. Aq më shumë që ne nuk jemi të aftë të ndërtojmë institucione nëse nuk kemi bekimin dhe mbështetjen e faktorit ndërkombëtar. Ndoshta aq më shumë që në këtë betejë pazakonshëm presidenti i Republikës përdor edhe kartën e faktorit ndërkombëtar, e cila nuk është hapur shpesh. Po, dhe është guxim i madh të atakosh faktorin ndërkombëtar në këtë rast indirekt, një nga faktorët që e ka mundësuar këtë reformë, ka investuar në këtë reformë dhe e ka si kredun e saj në Shqipëri për ta realizuar atë që është Shtetet Bashkuara të Amerikës, ta kërcënosh nëpërmjet një referendumi. Ku ndërkohë gjithë këto vite është investuar dhe është shpenzuar. Kështu që në këtë kuptim më duket pak një lojë e cila është më shumë me mullit e erë sesa një lojë që mund sjell fitore në adresë dhe në llogaritë të zotit Meta. Megjithatë do të mbeten ditë përpara për ta parë, po më duket e vështirë që të mund të përballosh një luftë që brenda aktorëve lokal shqiptar dhe mund t'ia dalësh mbar, por është pak e vështirë të fitosh këtë luftë me faktorë ndërkombëtar ku duhet ditur që nëse shkojmë dhe në referendum, është pak e vështirë që në perceptimin e publikut të vlerësohet më shumë pastërtia e figurës së zotit Meta në raport me kredibilitetin dhe kredencialin që ka këtu Shtetet Bashkuara të Amerikës për sa i përket zhvillimeve të rëndësishme të vendit. Për të kapërcyer tek pala tjetër, ju e keni dëgjuar, mazhoranca e përdor edhe si një argument fuqishëm atë që e quan një lloj konflikti interesi që zoti Meta kur thotë se investon për gjykatën kushtetuese dhe mbrojtjen e kushtetutës ka pikërisht me këtë gjykatë që nesër mund ta shkarkojë. Të akuzosh presidentin për konflikt interesi dhe të përjashtosh veten ku ndërkohë e ke një nisëm të formalizuar për të shkarkuar presidentin dhe brenda nismën për të shkarkuar presidentin është dhe fati 30 qershorit, më duket naivitet dhe mungesë sinqeriteti në raport me publikun për të lexuar situatën. Është naivitet apo elementi i përdorshëm në këtë situatë? Është elementi i përdorshëm pasi ne aktorët politik nuk i kemi naiv, as të pa informuar, por i kemi djallëzuar dhe tentojnë të gjejnë çdo hapësirë që krijon ligji apo procedura për ta kthyer në favor tyre. Edhe kjo lojë që bëhet tani është një lojë e vjetër, që siç e thash,
o duhet kapur gjykata kushtetuese, siç është kapur gjithmonë, dhe duke kapur gjykatën kushtetuese rrjedhimisht kapen dhe institucionet tjera dhe delegitimohet i gjithë reformën drejtësi dhe suksesi i saj, ose në rastin më të keq të bllokohet ajo dhe të fitohet kohë. Pasi qeveria ka në avantazhin e saj që të vonohet gjykata kushtetuese, e cila nuk shqyrton akte që merr qeveria, e cila në disa raste, duke nisur nga argumentet juridike që ka sjellë presidenti, ka qenë antikushtetuese dhe mban tensionin gjallë ndërmjet vetes dhe presidentit, duke zhvendosur fokusin e publikut nga keqqevericia e cila nuk ka si bilans tani që po flasim. Ndërkohë, është edhe një aktor terciar në këtë ndeshje, është opozita jashtëparlamentare e cila qëndron disi në dritë hije, duke vazhduar rrugtimin për Shqipërinë, megjithatë nuk i ka lënë mënjanë edhe akuzat të cilat përkojnë me aktualitetin. Si e keni parë rolin e tyre dhe pozicionimin së fundmit? Mua më duket që opozita është ajo e drejtuar nga zoti Basha, nuk flas për mbështetjen e dukshme të zotit Berisha, i cili ka një agent të tij, ka një raport personal të tij me zotin Meta dhe her pas here tenton të mos e fsheh, por flas për rrugën zyrtare të opozitës, e cila më duket korrekte, që ka menduar të atakoj aty ku realisht ka shkelje procedure dhe antikushtetuese mbi ecurinë e reformës në drejtësi dhe ngritjen e institucionit të gjykatës kushtetuese, të ekspozoj tendencën e qeverisë për ta kapur institucionin e gjykatës kushtetuese dhe deri këtu unë gjykoj që është në drejtën e saj dhe kjo është detyra e opozitës, por të mbetet e dislarguar nga qëndrimet frontale të presidentit, raport me faktorin ndërkombëtar apo vendimet e presidentit në lidhje me avancimin e situatës në vazhdim mbi zgjidhjen e ngërcit, siç është ai i referendumit apo siç është ai i përmendjes së parashershme të martirizimit në rast se do të kërkohet për të mbrojtur kushtetutja me çdo rast, pra duke lënë të në kuptohet edhe një mobilitet ushtarak, gjithë cilën këtu mundësitë dhe kushtetuesa e ndalon. Në këtë kuptim e shoh dhe lojën e opozitës që për gjykimin tim duket korrekte për aq sa i takon dhe dislarguar në raport me qëndrimi që marr presidenti për të lënë opinionit publik kuptoj që halli dhe agenda e presidentit jo detyrimisht është agenda dhe halli i opozitës. Dhe lajmi është dhe lajmi në këtë rast është që këtë qëndrim nuk e ka vetëm Partia Demokratike, lajmi është që këtë qëndrim e ka dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, që po të futemi pak në intrigë, pak më të ngushtë familjare, që përbën interes për opinionin publik. Duket se s'ka vend për intrigë sepse ajo mbetet disi e kompleksuar në këtë situatë kur ka përballë presidentin e një LSI të kamotshme. Fakti është fakt. Megjithatë, zoti Lami, kur flasim për opozitën, mund të jetë disi e larguar, siç thatë ju, kur flasim për faktorin ndërkombëtar, akuzat e forta edhe referendumin që përmendi së fundmi presidenti Meta, megjithatë ka pasur një vazhd takimesh me opozitën jashtëparlamentare, ku presidenti Meta dhe ata nuk e kanë fshehur një lloj aleance disi të nënkuptuar me njëri tjetrin ose suport për aksion në vijim, madje edhe kur flasim për zgjedhjet e parakohshme, duket se ka pasur një tërheqje veshi nga presidenti dhe palët e tjera, pikërisht partitë e opozitës jashtëparlamentare, janë pothuajse dakord dhe quhen se janë në parapërgatitje e sipër. A besoni se janë të afërta zgjedhjet e parakohshme? Unë nuk e mendoj që presidenti, zoti Meta, mund të përcaktojë agjendën e opozitës, pasi nëse kjo do të ndodhë, kemi një rokat në leadershipin e opozitës, gjë cila për momentin mua nuk shoh element që ta besoj këtë gjë. E dyta, presidenti mund të kërkojë që nëpërmjet opozitës aktet e tij të gjejnë mbështetje tek opozita për të kthyer në një luftë opozitare për të shkuar drejt zgjedhjeve parakohshme. E bëri një manovër të tillë zoti Meta me dekretimin e datës 13 tetor, por ne pam që opozita nuk i shkoi mbrapa. Në këtë kuptim, duket që ka një dyzim ndërmjet qëndrimeve të zotit Meta dhe strategjisë që zgjedh opozita, ka një bashkim interesash që lidhet me demaskimin e institucioneve që po përdhosin reformën e drejtësisë dhe të ekspozojnë vullnetin e qeverisë për ta kapur drejtësinë, por deri këtu mbetet ky projekt i përbashkët. Kur vjen momenti tek aktet, nuk shoh që ka koordinim ndërmjet opozitës dhe presidentit. Dhe ky ndoshta është lajmi dhe ajo çfarë duhet evidentuar tani që po flasim. Ju ndoshta nuk e parashikoni, por alternativat e befta na kanë befasuar ditë për ditë. Sigurisht, patjetër, por ne flasim gjithmonë mbi
ato çfarë thot dhe bën presidenti dhe çfarë thot dhe bën opozita. Deri tani që po flasim, opozita dhe presidentin takohen dy momente. Momentin procedurial që lidhet me KED-n për shkelje dhe momentin kushtetues që lidhet me shkeljen e bërë nga opozita. Këtu bashkohen çdo vendim tjetër që lidhet me inkriminimin e institucioneve që janë pjesë e reformën drejtësi apo koordinimin e faktorit ndërkombëtar që është i kapur nga zoti Rama, nuk kemi një agjend përbashkët dhe një ligjërim përbashkët ndërmjet opozitës dhe institucionit president. Ku ju opozitën e përjashtoni dhe e quani korrekte aktualisht? Deri në këtë moment gjykoj që po mban një qëndrim korrekt duke i dhënë atë çfarë i takon sistemit dhe duke mbrojtur tek sistemi atë gjë që cilën ka interes jo vetëm opozita, por gjithë faktorit ndërkombëtar për ta materializuar atë. Pasi unë gjykoj, sepse duhet të marr fjalë, të kërkoj falje, ka pas një moment që opozita e ka mbajtur agjendën për të atakuar faktorin ndërkombëtar dhe për gjetur legjitimitet brenda, gjë cilën po e bën tani presidenti i Republikës, i cili çfarë po bën? Po kërkon një lloj referendumi, pasi beson që opinioni publik e mbështet, por nuk e kërkon këtë opinion nga faktori ndërkombëtar, i cili për në sytë e presidentit e ka humbur kredon e besimit. Mbani mend që edhe opozita luajti me këtë kartë duke injoruar qëndrimet dhe opinionet që jepti faktori ndërkombëtar në lidhje me bojkotimin e zgjedhjeve, në lidhje me bojkotimin e parlamentit dhe duke menduar që do të marrë legjitimitet nga brenda. E testoi opozita, gjykoi dhe pa në fund që pa mbështetjen, pa përkrajen e faktorit ndërkombëtar, sado të jetë legitimiteti i brendshëm që ti e merr nga opinioni publik, nuk a del mbar përmbyllësh agjendën tënde politike. Ndoshta edhe presidenti ti imponohet një prapaktheu. Në të njëjtën kurth është futur presidenti, i cili gjykoi që bën lojën e tij, le të shohim se si do ta përmbyll këtë lojë. Zoti Lami, unë ju falenderoj që ishi sot këtu. Ishte kënaqësia ime. Ne rikthehemi për të mbetur tek të rejat nga aktualiteti. Vendimi i pushimit të çështjes penale ndaj Florent Çapjes nga gjykata e Elbasanit do të apelohet nga prokuroria, e cila nuk tërhiqet nga akuzat ndaj të dyshuarit për vrasje të mbetur në tentativë ndaj ish oficerit të policisë Fadil Mema. Prokuroria e Elbasanit nuk tërhiqet nga akuzat ndaj Florent Çapjes, të cilit ju pushua çështja nga gjyqtari Tomor Kullolli i gjykatës së shkallës së parë të Elbasanit. Së bashku me njoftimin për apelimin e këtij vendimi, burime nga prokuroria e Elbasanit bëjnë me dije se kanë siguruar provat e nevojshme që vërtetojnë autorsinë e Çapjes në tentativën e vrasjes së ish oficerit të policisë Fadil Mema në vitin 2006. Madje sipas organit të akuzës, provat ndikuan në rikualifikimin e veprës penale nga vrasje me dashje mbetur në tentativë në vrasje me paramendim e mbetur në tentativë. Gjithashtu burimet bëjnë me dije se ishin këto prova me të cilat gjykata e Elbasanit dhe më pas ajo apelit në Durrës vendosën masat e sigurisë arrest me burg ndaj Çapjes. Ndërsa në momentin kur prokuroria kërkoi gjykimin e kësaj çështje, gjyqtari Tomor Kullolli vendosi pushimin e saj. Në lidhje me këtë vendim reagoi edhe drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit, e cila ka shprehur shqetësimin dhe zhgënjimin e saj për lirimin e një nga drejtuesve të një organizate kriminale që operon në Elbasan. Sipas reagimit të policisë, vendimi për pushimin e çështjes ndaj Florent Çapjes u mor një muaj e gjysmë pasi prokuroria kishte kërkuar gjykimin e tij. Tani takon gjykatës apelit të Durrësit për të vlerësuar ligjërisht pushimin e hetimeve ndaj Çapjes, ndërsa pritet që ky vendim të jetë objekt edhe i verifikimit të Këshillit të Lartë Gjyqësor. Ekonomia shqiptare po përballet me një tkurrje të fortë të eksporteve. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, gjatë 10 muajve të këtij viti, eksportet arritën vlerën e 2.502 miliard lekëve në rënje me 3.6% kundrejt të njëjtës periudhë të një viti më parë. Ekonomia shqiptare nuk po kalon një periudhë të mirë. Përgjysmimi i rritjes ekonomike është shkaktuar edhe nga tkurrja e eksporteve. Të dhënat e fundit të Institutit të Statistikave flasin për një rënje të eksporteve shqiptare me 3.6% këtë vit. Kështu për 10 mujorin vlera e eksporteve arriti në 252.1 miliard lek, duke qenë 9.5 miliard më pak se e njëjta periudhë një viti më parë. Në rënje të fortë janë 3 grupet kryesore si minerale, lëndë djegëse, energji elektrike, materiale ndërtimi dhe metale, si dhe tekstile dhe këpucë që njihen ndryshe si fasonët. Eksportuesit rendisin disa faktorë si shkaktar të situatës së vështirë ku ndodhen. Përveç ngadalësimit të aktivitetit ekonomik, goditje për eksportet shqiptare këtë vit ka qenë dhe zhvlerësimi i fortë i euros,
si dhe mos rimbursimi në kohë i TVSH-s nga administratat tatimore. Faktorë të cilët ndikojnë shumë politikat tregtare të një qeverie, të një ekonomie. Shkurtimisht është korrupsioni, edhe në raportin e Departamentit Shtetit në të fundit të tanishmin, në lidhje me klimën e biznesit. Shqipëria është e para në Ballkanin, thonë ata, dhe në rajon, dhe ky është një element i rëndësishëm i cili të kurrë bizneset dhe pengon ata në punën e tyre të përditshme. Korrupsion në raportet me institucionet shtetërore, korrupsion për sa ju përket shumave që duhet paguajnë për të arritur atë çka duan, dhe kjo bën largimin e investitorëve të huaj. Përveç rënjes së eksporteve, gjatë këtij viti ka ndryshuar edhe gjeografia e tregtisë së jashtme. Nëse më përpara ndër partnerët kryesor tregtar të Shqipërisë ishin vendet europiane, tashmë vendin e tyre e ka zënë Kina. Ekspansioni i mallrave kineze nuk po ndodh vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën. Shqipëria ndryshon partnerët e saj tregtar. Të dhënat e fundit të Institutit të Statistikave tregojnë se nëse deri pak kohë më parë ndër partnerët kryesor për import-eksport ishin vendet europiane si Gjermania, tashmë orientimi është drejt Turqisë dhe Kinës. Sipas Instat, partneri kryesor tregtar vijon të jetë Italia me 31.7% të totalit të shkëmbimeve tregtare, pasuar nga Turqia, Greqia në vend të tretë dhe Kina që renditet në vendin e katërt. Vërshimi i produkteve made in China shpjegohet me çmimet e ulta që ofrohen dhe që janë të përballueshme nga një pjesë e mirë e familjeve shqiptare. Levërdis, mi morë më të shtrita. Ne levërdis më morta, ne dim që nuk rënë shumë, po. Por originale nuk i morim dot, sa janë shumë të shtrita. Shumë të mira janë. Janë të mira. Po për çmimet si mendoni, janë të shtrenjta? Po mirë, na u dukeq. Më të lira janë, po unë kam dëgjuar që janë të dobta. Domethënë cilësia këtyre po njerëzit marrin. Dominimi i mallrave kinez nuk po ndodh vetëm në Shqipëri, por edhe në pjesën tjetër të botës. Niveli i lartë i prodhimit dhe çmimet e ulta që ofrohen konkurrojnë fort me produktet vendase. Kjo është edhe arsyeja e luftës tregtare mes dy ekonomive më të mëdha të botës, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kinës, një konflikt që është tensionuar shumë vitin e fundit nëpërmjet vendosjes së barrierave tarifore reciproke mes dy vendeve. Një tjetër koncesion do t'i shtohet listës së gjatë të këtyre projekteve duke rënduar edhe më tej buxhetin e shtetit. Bëhet fjalë për shërbimin laboratorik që do të shtrihet në 18 spitale në të gjithë vendin, vlera e të cilit sipas ministres së shëndetësisë Ogerta Manastirliu përllogaritet një 1.2 miliard lek. Këto shërbime kanë të jepja dhe një informacion në raport me koncesionet, me 4 koncesionet, 3 për cilave janë ekzistues dhe një të ri që shtrihet në vitin 2020, që është shërbimi laboratorik në 18 spitale. Buxheti alokuar për koncesionet për Ministrinë e Shëndetësisë është 4 miliard e 500 milion lek, të cilat janë tashmë buxhete të konsoliduara me buxhetin 2020, do të garantojmë vijimin e programit të kontrollit mjekësor bazë sipas buxhetit planifikuar, duke arritur mbulesën e planifikuar. Partneriteti i ri i cili fillon për vitin 2020, që është pikërisht partneriteti për më shumë për laboratorët në 18 spitalet e vendit, ku buxhetimi për vitin 2020 do të jetë në vlerën 1 miliard e 200 milion lekë. Ne zhvendosemi me informacion në rajon. Albin Kurti nuk heq dorë nga posti i kryeministrit dhe thot se me LDK-n do diskutoj nesër vetëm për karriget ministrore. Në takimin me Isa Mustafën, kreu i vetëvendosjet do diskutoj edhe për postin e presidentit. Albin Kurti ka ide të qarta në pritje të takimit me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa, që mbahet të premten. Ai thot se nuk ka mbetur shumë për të diskutuar lidhur me formimin e qeverisë së ardhshme. Kryeministrin e ka përcaktuar populli i Kosovës me 6 tetor. Ministrit janë të diskutueshme. Kurti shtoi më tej se në diskutimin me Mustafën do të ketë vend edhe për negociatat lidhur me postin e kreut të shtetit. Ne do të diskutojmë me kryetarin e LDK-s këto çështje, por fokusi ynë janë karriget e zbrazëta. Karriget e zbrazëta janë të kryeministrit, të ministrave, të kryeparlamentarit, të zëvendës kryeministrave
dhe unë besoj që kjo është detyra më urgjente që kemi. Edhe njëherë kreu i lëvizjes vetëvendosje përjashtoi mundësinë e një koalicioni me listën serbe, pasi në zonat e banuara me shumicë serbe në Kosovë është hasur presion i madh ndaj qytetarëve dhe manipulime me votat gjatë zgjedhjeve të 6 tetorit. Megjithatë, konfirmoi detyrimin kushtetues që një ministër do t'i përkas këtij komuniteti. Drejtësia izraelite godet rënd kryeministrin në detyrë Benjamin Netanyahu. Prokuroria e përgjithshme akuzoi zyrtarisht shefin e qeverisë për korrupsion dhe mashtrim. Netanyahu mohon të ketë shkelur ligjin. Prokurori i përgjithshëm në Izrael akuzoi zyrtarisht kryeministrin Benjamin Netanyahu për rishfet, mashtrim dhe korrupsion lidhur me 3 raste të ndryshme hetimore. Lideri i shtetit hebre dyshohet se ka marrë dhurata të shtrenjta nga biznesmen të ndryshëm dhe se bëri favorizime për të marrë më shumë mbulim pozitiv në media. Netanyahu mohon të ketë kryer diçka në shkelje të ligjit dhe pretendon se është viktime një gjuetie shtrigash të kundërshtarëve të tij të krahut të majt dhe mediave. Ai insiston se nuk do të dorëhiqet pasi nuk është i obliguar ta bëjë diçka të tillë. Por njoftimi i drejtësisë erdhi në një kohë ngërçi në politikën izraelite, pasi 2 partitë kryesore dështuan në krijimin e një qeverie pas zgjedhjeve të prillit dhe shtatorit. Prokurori i përgjithshëm Avichai Mandelblit vendosi të inkrimimonte Netanyahun për rastin 1000, pranimin e dhuratave të shtrenjta nga biznesmen, për rastin 2000, raportet të ngushta me drejtues të mediave dhe rastin 4000, që ka të bëjë me abuzim me pushtetin dhe korrupsion. Ndërkohë, kjo është hera e parë në historinë e Izraelit që një kryeministër në detyrë akuzohet për korrupsion. Amnesty International akuzon gjigantët e internetit për shkelje të drejtave të njeriut. Sipas organizatës ndërkombëtare, Facebook dhe Google përdorin modele biznesi që dëmtojnë privatësinë e miliardave përdoruesve. Gjigantët e internetit përdorin modele biznesi të bazuara në survejim që kërcënojnë të drejtat e njeriut dhe vendosin në rrezik privatësinë e çdo përdoruesi. Akuza vjen nga Amnesty International, që ka zhvilluar një investigim për këtë çështje. I menjëherë shumë ishte dhe reagimi i Facebook. Nuk jemi dakord me raportin. Platforma jonë lejon qasjen personave nga gjithë bota duke mbrojtur privatësinë e tyre. Kjo funksionon edhe në shtete më pak të zhvilluara. Pavarësisht se organizata ndërkombëtare njeh rolin e Google dhe Facebook për të lidhur botën dhe garantuar shërbime thelbësore për miliarda persona, në të njëjtën kohë kritikon këto benefite, pasi paguhen me një çmim shumë të lartë. Të dhënat personale janë të pambrojtura dhe janë në duart e gjigantëve të internetit. Sipas raportit të Amnesty International, modelet e kolosëve janë bazuar në grumbullimin e të dhënave të përdoruesve, gjërmojnë aktivitetin online dhe i kategorizojnë për qëllime reklamuese. Google dhe Facebook dominojnë jetët tona moderne duke grumbulluar një fuqi të pakrahasueshme në botën digjitale me mbledhjen dhe monetizimin e të dhënave personale të miliarda personave. Ndërkohë, Google nuk ka reaguar ende për këtë raport të Amnesty International. Kalojmë në sport. Për herë të parë pas akordit për rinovimin, flet trajneri Edi Reja, kontrata 4 vjeçare dhe pak totale në vlerën 1.2 milion euro. Prej disa ditësh, presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, Armand Duka, dhe trajneri Edi Reja arritën marrëveshjen për rinovimin. Në pritje të firmës dhe zyrtarizimit nga Italia vjen konfirmimi i vet teknikut. Në vitin 2022, kur parashikohet të përfundoj kontrata, Edi Reja do të jetë 77 vjeç. Ndërkohë, sfidat e radhës janë në Ligën e Kombeve dhe kualifikueset e botrorit 2022 në Katar. Megjithatë, trajneri nuk bën premtime të mëdha. Në fillim kampionati spanjoll, mëtej Bologna e Milan, ndërsa tashmë është kampionati anglez ai që thret futbollistin suedez Zlatan Ibrahimovic. Bëhet fjalë për Jose Mourinho, që e ka nisur me vrull aventurën e tij të re në krye të Tottenham. Special One ka kontaktuar me agentin Raiola dhe vetë futbollistin për ta bindur, tregojnë mediat angleze. Ibra dhe Mourinho kanë histori të suksesshme në të kaluarën e përbashkët. Në vitin 2009, Interi e portugeze fitoi titullin me Ibrahimovic, që u shpall golashënuesi
më i mirë në Serie A. Edhe tek United në vitin 2016, suedezi shkëlqeu me Mourinho duke shënuar plot 26 gola. Shifra prej 18 milion eurosh e cila për Milanin duket e lartë mund të përballohet nga Tottenham, që është gati të bëjë dhuratën e parë trajnerit të ri. Misteri rrethon një fshat me 5.000 banor në Angli. Tufa parash gjende në rrugë që prej vitit 2014. Banorët besojnë se autori i gjestit bujar është një Robin Hood i kohërave moderne. Një histori misteri dhe ndershmërie. E tillë është ajo që ka si protagonist të fshatin e Black Hole Colliery në Angli, ku tufa parash gjende në rrugë që prej 2014-s, pako prej 2.000 poundësh, shumë prej të cilave në prerje 20-çe, janë vendosur përgjatë zonave të ndryshme të fshatit përgjatë viteve, dhe qytetarët i kanë dorëzuar ato në stacionet lokale të policisë. Pakoja e fundit u gjet të hënën, siç raportojnë mediat lokale. Ende e mendoj sa e mrekullueshme është që ky fshat prej 5.000 banorësh ka kaq shumë njerëz të ndershëm. Instinkti i tyre i parë është që shkojnë drejt tek rajoni i policisë dhe që parat t'u kthehen personave që mund t'i kenë humbur. Një hetim për të zbuluar burimin e parave zhvillohet prej vitesh, por deri më tani pa ndonjë rezultat. Banorëve u pëlqen të besojnë se parat janë një dhuratë nga Robin Hood i modern, i cili dëshiron të ndihmojë komunitetin. Mendoj se është një Robin Hood modern që tregohet bujar ndaj këtij komuniteti. Meteorët që janë rrëzuar në tokë miliarda vite më parë përmbanin sheqer. Zbulimi është bërë nga NASA dhe mbështet idenë që asteroidët mund të kenë në përbërje këtë ingredientë të rëndësishëm për jetën tonë. Një ekip shkencëtarësh ndërkombëtar dolën në këtë përfundim pasi analizuan 3 meteorë, përfshirë njërin që u rrëzua në Australi në vitin 1969. Prej vitesh, NASA po studionte mundësinë e gjetjes së substancës së sheqerit në trupat qiellor. Në një përfundim të tillë, shkencëtarët dolën vetëm pasi përdorën acid hidroklorik dhe ujë në punën e tyre kërkimore. Me diell ka lindur edhe e premtja, por si do t'jenë orët në vijim dhe kjo fundjavë na e thot Tanja Porja në parashikimin e sotëm. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues audiosjene. Në fakt dita e sotme do të vijojë kthjellët në pjesën më të madhe të territorit. Në pjesën e dytë të ditës së sotme do kemi shfaqje të vranësirave në zonat jugore dhe në perëndim të Shqipërisë, megjithatë rrezikohet vetëm vija bregdetare nga ndonjë shi i përkohshëm dhe i izoluar, ndërsa dita e diel sjell shpeshtim të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar. Kemi rreshje fillimisht në orët e vona të pasdites, fillimisht në zonat jugore dhe në lindje, ndërkohë duke u afruar mesnatës dhe fillimit të ditës së hënë, priten në rreshje në pjesën më të madhe të territorit. Dua të theksoj që temperaturat sot por edhe në fundjavë mbeten të ulëta gjatë orëve të mëngjesit, duke shënuar vlera shumë pranë 0 gradë, kjo në zonat e thella malore si në veri por edhe në juglindje të territorit, ndërkohë në zonat e ulta dhe bregdetare temperaturat e mëngjesit luhaten nga 7 deri në 10 gradë Celsius. Mes dita e sotme do të shënoj rreth 20 gradë Celsius, po ashtu kjo vlerë maksimale ruhet edhe gjatë së shtunës dhe të dielës. Ky është informacioni për ditën e sotme, por edhe parashikimi për fundjavën, e cila të shtunën e ka të favorshme, por ditën e diel pasdite theksoj që presim vranësira të shpeshta dhe rreshje në pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Tanja, ne të falenderojmë që na mban të mirë informuar gjithmonë mbi kushtet e motit. Ndërkohë, ne të nderuar shikues, kemi mbërritur në fund të ditarit të këtij mëngjesi. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Bashkëritakojmë sërish në orën 13. Deri atëherë ju vazhdoni që ndroni me programet e ADC-net. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.